Në qytetin e Shkodrës ka nisur aktivitetet me rastin e festës së muzikës që përkon me ditën botërore të muzikës. Në burrin e teatrit Migjeni është mbajtur një takim me profesionistët të muzikës rreth zhvillimit të muzikës në vendin tonë dhe problematika që po kalojnë. Ne në fakt krenohena me muzikantat që ka Shkodra, por ndoshta rrethanat kanë bërë që Shkodrant me u shpërnda, jo vetëm si mendim, por edhe fizikisht. Gjithsesi, unë shof që ma shumë në kanë ardhë ata që banojnë Tiranë, se sa ata që banojnë Shkodër. Hyrja kompjuterit në muzikë, një farë mënyrët i çekuilibron këto dy raporte mes profesionistëve dhe amatorëve. Kjo gjë pra ka një farë mënyrët shkatru ekuilibrët e me pashme. Dhe një kusisht ka bërë një gjatë tjetër, i ka hek muzikës anën shëqërore. Kote fundit e kam vënëri, nga që kam pas mundësinë dhe tjeme të kamë magjike, që shumica e produksioneve janë pikrisht të sintetike, pra janë të ngurta në këtë aspekt. Nuk kanë hapsirë, ose janë pak ata kanë, ku mund të ketë me të vërtet një solo flautit, ose një solo kitarët, ose ku të një dora një perkusionistit. Janë pra gjëra që ne, jo vetëm ne këtu në Shqipëri, po kjo është përgjësi në gjithë botën, po harrojmë, si thur, shijen e vërtet të muzikës të gjallë. Të pranishmit në bashkëbisedim diskutuan rrëth problematikëve që ka muzika, por rrëth ekspansionit teknologjik me cilin po përbalemi. Edhe teknologjia që po thu është një prej problemeve, a i duhet pranu si evolucion. Pa, nuk kthehet do të më mrapa. Si tush mos të pranon të bahu që Mozart i shkoj kështu. Po të është mos e kthehet do të më mrapa. E me rral Beethoven, e me rral Brahmsi, e me vazhdojmë të shekulli i zetëm, në rral janë pranu. Këto muzikanta amator, por që i ka një intuit mirë dhe ato i kombinojnë mirë. Dhe qa kombinojnë më mirë tjetër ato, përveç se këto? Paraqitjen e të mirë. Ato e kombinojnë ashtjesht atë pjesën muzikore, mollën e sherrit, po thonë. Edhe e kombinojnë shumë bukur impaktin publik, si e paraqes, po një video, vishën bukurë, prekin ato inferioritetet e shoqërisë që njerëzit fshehen të ankohen, por në fakt mrenda vetes e kanë edhe duhen me apo. Ne në muzikë se logarisim e shkurt, asë njërë. Ne i logarisim e rrim pa fjet me nga një mujë me orkestru, me dhe detaje, me një aqakature, me një këtese, me një pasajë. Sa bukur doli pasajë, po nuk logarisim që dikush tjetër fare nuk e kuptoni të. Edukimi muzikor në shkollë të Shqipërisë në gjitha nivellet në disa instrumente si që janë piano dhe gitara, por dhe kultivimi muzikës së mirë u theksuan nga të pranishmit që të arrijet një nivel i lartë i shijeve me qëllim rezistencën ndaj prurjeve të reja, që janë shpesh herë deformime.